Ajo tjetra që na ban neve që me konë ma të durueshëm, është se njeri ju sa ma shumë bat i durueshëm, dhe nuk ja këthen ati që e fynë, ati që ja keshë nështë apomjen e ti, ja keshë sjeljen e ti, e sene, e që nuk ja këthen përveç tjerave, e vlen, ose e vren në vetën e ti, se ky Allahu Azza wa Jall e ka ngrit ma shumë se personin që e ka fyë këto. Ose personi fyrës si tash që po e fyën, aj e njën vetën ma të oltë. Pra Allah Azza wa Jall, veç pse ky ja falë, për hirtë Allah, bandurim dhe ja falë, Allahu këto e ngrit. I ngrit edhe ky tash mbetet njëri ma i ngritur, edhe aj personi bili kur takohen me ati që ja ka falë, kur takohen e shë vetën ma të oltë se ati që i ka bon dhe herë pa drejtësi. Dhe këta ndë këmë bështet në hadithin këtët pejgamberi e sërësëm thët, ma zed Allahu abden bi afwin illi izze, sajnë e muslimit, thët Allah Azza wa Jall nuk i ngrit personit, kur t'ja falë dikujt, nuk jep dishka vetëm se e ngrit personin, pra e ngrit edhe në vlerë, edhe në këtë dunjo ko vlerë ma shumë, edhe para Allahut e ngrit ma shumë, edhe këtë në këna përmën ma shumë që të hadith e në kaluar. Pra e ngrit edhe aj personi që të ka bo ty pa drejtësi, për dhejre sot t'i afol, tasha i para te është pak ma i ullur dhe nuk është ingritur. Edhe nëse në start, në fillim, kur t'ja falë që ti dikujna në pomjen e jashtme, edhe pse në pomjen e jashtme që ti afol, është e mirë, po nështë në brendshme një ka e një loj që qysh një loj ullje po shtrem në vetën tonë qyshone pja folja ati. Mirë po Allahu Azza wa Jall, se ti nëse i hakmirësh, jashtë apet duket e mirë, jashtë u hakmirën e që. Mirë po apet si apet, nese këta shifë qatë përsunin që ti e hakmirë, ajt ka rati e rejë. Ajtë ka fyti e fynë, apet nesër, ki menin vetën tone një jura hati shpirtërur, ju i knasht, pse tja ki këthuja ti. E nëse ja folë, edhe pse jash duket nështë a ju e mirë, që dhe me që, kë i poshtrumë, mirë po Allahu ka me të ngritë. Edhe nga ona në brendshme, shpirtërure, edhe nga ona e jashtme, ka me të ngritë, pse ti ja folë dhe nuk i hakmirësh, ose bandurim dhe nuk i hakmirësh personit.